Ky është Pëllum Salilari, biznesmeni misterioz i akuzuar për skandalin te Kunaza e Re. Emri i tij është lakuar shpesh në media në lidhje me projekte të shumë përfolura të qeverisë Rama, ndërsa është listuar si një ndër biznesmenët më të fuqishëm në Shqipëri. Edhe pse shumë i përfolur në media, nuk qarkullonte asnjë foto e tij, ndryshe nga biznesmenët e tjerë në Shqipëri. Fotoja e Pëllum Salilarit qarkullon që dje në mbrëmje në rrjetet sociale pasi ai ishte personi që gjendet nën akuza të forta për projektin e Kunazës së Re të Tiranës. Sipas këtij projekti duhet të prishen qindra ndërtesa në këtë zonë, duke lënë në qiell të hapur mijëra banor. Rruga në fjalë do të kushtojë 18 milion euro një kilometër, një shifër stratosferike për standardet e çdo vendi në botë. Kompania e tij ka fituar një ndër segmentet e Kunazës së Re, ndërsa dy segmentet e tjera janë fituar nga Victoria Invest dhe një kompani fantazëm e regjistruar në parajsat fiskale të botës ku nuk dihet se kush qëndron pasaj.